Propozimi francez për nisjen e negociatave me Bashkimin Evropian do të shkojë direkt në seancë plenare dhe nuk do të kthehet në qeveri ashtu siç kërkon vëmëroja opozitare. Në koordinimin e sotëm të mbajtur mes kryetarit të kuvendit Ala Xhaferi dhe koordinatorëve të grupeve parlamentare, është vendosur që kryeparlamentari të shpërndajë informacionin tek deputetët në formën të cilën është pranuar. Nga kuvendi theksojnë se nuk ka dispozit në regulore, e cila i mundëson kryetarit të kuvendit a kthej informacionin tek propozuesi. Përfaqësuesi i qeverisë Bojan Maricic do t'i transmetoj qëndrimet opozitës dhe informacionin nga koordinimin e qeveri, por nevojën për plotësimin e informacionit me materialet që kanë qasje publike për gjithë opinionin të cilat në informacion janë theksuar si referencë. Në pajtim me regulorën, kryetari do t'informoj në mënyrë përkatëse për datën e përcaktimit të seancës plenare. Vëmëro DPMN kërkon nga kryeparlamentari dhe këmbgulçi informacionin për përmbajtjen e propozim kornizës, t'ia kthej qeverisë, me vërejtjen se është dërguar vetëm informata dhe nuk është si materiali plot. Feltën për të cilën qeveria quan informacion për përmbajtjen e kornizës negociuese për negociatat mes Maqedonisë së Veriut dhe BE-s është munges respekti për ne deputetet. Nuk mundet me një flet prej letreje të diskutohet për punën më të rëndësishme në vend për 10 vitet e ardhshme. Ky është një degradim klasik integritetit dhe intelektit të çdo deputeti. LSDM-a e quajti folklor politik kërkesën e vëmëro DPMN-s për kthimin e informacionit tek ekzekutivi, pasi sipas tyre të gjitha materialet janë transparente. Nëse këto materiale nuk janë të kapshme, atëherë që kemi bërë në 3-4 orë, në bazë të cilave dokumente kemi beseduar, në bazë të cilave dokumente krijohet për shtypja, ose në bazë të cilave dokumente mbajnë konferencat për media nga ana e partisë opozitare. Kështu që këtë edhe njëherë mund ta quaj vetëm folklor politik. BDI thot se opinioni në mënyrë transparente është njoftuar për përmbajtjen e këtij propozimi dhe se aspak nuk qëndrojnë pretendimet e opozitës për mungesë transparence. Aspak nuk qëndrojnë pretendimet e opozitës për mungesë të transparencës. Për kundrazi, kjo çështje është shumë e ndjeshme dhe qeveria ka pasur si objektiv parësor që të njoftojë opinionin me përmbajtjen e këtyre dokumenteve. Kryetari kuvendit do ta thera seancën plenare për propozimin francez, pas debatit për miratimin e rishikimit të buxhetit për vitin 2022, i cili do të zgjas 5 ditë.